Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në këtë hapësirë aktualiteti ku do të trajtojmë disa lajme të zgjeruara të cilat lidhen me situatën politike në Kosovë, në Serbi, por edhe me gjeopolitikën, ajo e cila është më rëndësishmja e që po lëviz le të themi gjithë Ballkanin e trazuar. Do ta nisim me një nga miqt më të afërt të Kosovës, një herazi drejtori i programit për paqen dhe për të drejtat në Universitetin e Kolumbias David Phillips, i cili ka folur rreth dialogut dhe qasjes politike të qeverisë së Kosovës dhe miqësisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Marrëveshjet janë të mira në parim, por nuk po funksionojnë. Serbia vetëm merret me interesat e veta. Vučić brengoset vetëm për veten dhe fatin e tij politik. Është më rëndësi që të ecet përpara. SBA duan të ndihmojnë, por që duhet të ketë një mirëbesim dhe partneritet ndërmjet qeverisë amerikane dhe qeverisë së Kosovës, ka thënë Phillips. Jam interesuar që të kuptoj marrëdhënien e Albin Kurtit me SBA-n dhe dialogun që po ndodh mes Kosovës dhe Serbisë. Çdo politikan i Kosovës gjykohet në bazë të dy faktorëve: raporti me SBA-t dhe aftësia për të krijuar marrëdhënie me Serbinë, që bazohet mbi parimin e barazisë dhe drejtësisë, ka deklaruar Phillips. Ai gjithashtu ka folur edhe për këshillat që do t'i ofrojë Kurtit në takimin me të. Duhet këtë më shumë unitet së pari mes liderve të Kosovës, që tensionet të lien anash dhe është të jetë me rëndësi që presidentja dhe kryeministri të punojnë së bashku, sidomos në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Nuk duam më konfrontime, nuk duam që Kosova të kundërshtohet në çdo hap që bën, por Kosova duhet të kuptojë se për të fituar edhe njohjen nga Beogradi, duhet të jetë prezente në dialog, të ketë qasje pozitive dhe largpamëse, edhe çështje si dinari nuk duhet të ekzistojnë fare. Ka thënë Phillips.